që nga fillimi i dyndjeve demografike në fillim të viteve 90 vjet, e deri më sot, akoma nuk është gjetur një zgjidhje për disiplinimin dhe pastrimin e kanaleve kulluese. Këto pamje i përkasin zonës e së ishkënetës së Durrësit. Rreziku është i shumë fisht, pasi nga papastërtitë e shumta këto kanale humbin krejtësisht funksionin e tyre kullues. Teksa nga ana tjetër, veç rrezikut të përmbytjeve, banorët përballen edhe me rrezikun e madh të ndotjes mjedisore është shumë problem, se jam bëjë gjithë koha kolla është bloku, nuk kalon ujti, nuk ka shumë me Ne paguin taksat, të me përqaj paguin taksat për ta dhe rëgullu, nuk, nuk ka asë investim për këtë shumë ke gjendja. E vjenë era kur kalon njërzit, fmit gjith, e gjithë pa përja shtim zdo njëri që kalon, edhe kur është shetë duke shumë keqë shumë problem për këtë punë, nuk e di që përja do të marri masa për këtë pun Po me lujtë se vjene e shumë, në për shpia, në për gjith. Hapet përra, gjithë mjesit, kalon njërës te, marë një fesion e Në këtë zonë shëtit me bicikletë? Po, edhe në këtë zonë edhe atë jene asfalt ka fundi. Luen fëmijet këtu? Po luen, disa, pas luen me tobe, luen. Të njëtin fat kanë pësuar edhe kanalet e ujrave të lartat të spitalës Porto Romanos dhe të periferistë shkozetit. Anas tyre kundërmon një ere padurueshme me të cilën këta banorë përballen në gjdo ditë të jetës e tyre. Aksionet e pastrimit kanë gjendë të segmentuara dhe as një nuk kanë sjellë zgjidhjen përfundimtare të këti problemi.